الله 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 أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله. عليكم ورحمة الله. Falënderimet më të përzemërta i takojnë të Madhit Zot, me përmendjen e të cilit garantohet mbarvajtja dhe suksesi i çdo pune dhe organizimi. Përshëndetjet dhe selamet tona qofshin mbi të dërguarin e tij, pishtarin e njerëzimit Muhammedin alayhi salam. Të nderuar bashkëqytetar, miq dashamirës, si përfaqësues i rinisë islame të këtij qyteti, gjej rastin t'ju falenderoj dhe t'ju shpreh mirënjohjen të gjithëve për vlerësimin që i bëhet ftesës sonë. Një falënderim të veçantë gjejmë rastin t'ju drejtojmë dhe të ftuarve tanë referues, hoxhallarëve të cilët na kanë nderuar sot me prezencën e tyre. Në fakt, kjo nuk është hera e parë që ne si Rini Islamet e këtij qyteti organizojmë simpozume të tilla në bashkëpunim me Lidhjen e Hoxhallarëve të Shqipërisë, një organizatë kjo e cila përfshin në gjinë e saj një numër të madh hoxhallarësh. Përkundrazi, qëllimi i këtyre kontestave ka qenë dhe do të jetë zbardhja dhe sqarimi i të vërtetave të kësaj feje, të vërteta aq të deformuara në kohën e sotme. Prandaj, pa u zgjatur shumë, ftojmë për një fjalë përshëndetëse vetë kryetarin e Lidhjes Hoxhallarëve, vllajën ton Jusinian Topullin, dhe më njëherë mbas tij, hoxhën nderuar nga Shkupi Bekir Alimin, i cili do të sjell para jush atë se si duhet që muslimanët reagojnë kur hidhet balc mbi profetin e tyre sallallahu alaihi wasallam. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit. Të nderuar pesmarës, nisur nga parimi fetar që thot ai i cili nuk falenderon njerëzit, nuk falenderon as Zotin, në emrin tim personal dhe në emrin e organizatës që unë përfaqësoj, Lidhja e Hoxhallarëve të Shqipërisë, juroj mirëseardhjen. Edhe pse ju jeni ju ata që na keni ftuar ne. Jeni ju organizatorët e vërtetë të këtij simpoziumi, por në bashkëpunim me ju, unë edhe një herë ju them faleminderit dhe ju shpreh mirënjohjen time të organizatës që përfaqësoj në lidhje me pjesëmarrjen tuaj, po dhe me organizimin që keni bërë për këtë eveniment. Simpoziumi nuk është që tjetër vetëm se një aktivitet i rrallës që ne bëjmë pa pasur në një shkak kryesor në lidhje me këtë çështje, por thjesht ashtu siç kemi bërë dhe herë të tjera në këtë qytet apo në qytete të tjera për të promovuar vlerat e profetit ton të dashur. Një studios amerikan i quajtur Michael Hart në vitin 1978 boton një libër i cili pati dhe shkaktoi mjaft debate në atë kohë mes njerëzve. Ky historian amerikan shkruaj një libër i cili titullohet 100 njerëzit me ndikim më të madh në historinë botërore. Libri u ribotua me disa ndryshime edhe në vitin 1992, por ruajti po të njëjtën renditje. Në krye të këtyre njerëzve që ky studiues amerikan dhe historian vendosi të këtyre 100 njerëzve më me ndikim në historinë botërore, ishte profeti hynë Muhamedi alayhiselam. Paqja dhe bekimi i Zotit qofshin mbi të. Natyrisht që kjo renditje nuk u bë për shkak të preferencave personale, duke ditur që ky person as nuk ishte musliman dhe as nuk tregonte ndonjë afeksion të veçantë apo ndonjë dashuri të veçantë apo respekt të veçantë ndaj muslimanëve. Por ai vendosi disa kritere. Dhe në bazë të këtyre kritereve vlerësoi se njeriu më i suksesshëm në historinë njerëzore, si në aspektin religjioz, pra në aspektin fetar, po edhe në aspektin laik, pra në aspektin e çka ka të bëjë marrëdhënë me këtë botë, ishte njeriu i cili pati më tepër sukses se çdo kush tjetër. Një kohë mjaft të shkurtër, një kohë rekord për 23 vjet. Ai i quhen skajshmërisht ose supremacisht të suksesshëm këtë njeri. Dhe e vlerëson atë si reformator social, si diplomat, si tregtar, si filozof, si orator, si ligjvënës, si lider ushtarak, si humanist dhe si filantropist. Megjithatë, profeti ynë i dashur ai nuk ishte për ne dhe nuk ngjeret për ne vetëm se profeti i Zotit. Pra edhe pse këto epitete janë që lavdërojnë ato, në fund të fundit ai kishte të gjitha këto mirësi dhe për te këtyre gjërave sepse ai ishte i dërguar i Zotit, pra i dërguar Allahu xhashanu për të përmbushur një mision, për të qenë dritë dhe udhëzim për njerëzit. Dhe për të qenë me të vërtetë ashtu siç e ka quajtur Zoti në Kur'an, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin", dhe nuk të kemi dërguar ty vetëm se mëshirë për tërë botën. Njëri i cili është i mëshirshëm për njerëzit
dhe ka si prekupim e tij dashurinë dhe mëshirën ndaj njerëzve dhe mëshirën ndaj tyre, ai prekupim të tij ka gjithmonë që të jetë humanist me njerëzit. Asnjëherë nuk prekupohet që të synojë njerëzit. Ky njeri, siç do ta shpjegojnë edhe vëllezërit apo ata bashkëbiseduesit që do të flasin pas meje, edhe pse u torturua, edhe pse u sha, edhe pse u fye, edhe pse shokët e tij u vranë para syve të tij, kur nuk mriti dorën e tij për të sulmuar, për të sharë këta njerëz. Madje edhe në rast kur njeriu është detyruar të luftojë me armikun e tij për të mbrojtur vatanin, nderin dhe familjen e tij, urdhri i parë kuranor që ne duhet të cilëm me të është mbajnë ndërsi edhe me atë që sulmon, edhe me armikun. Zoti i lavdëruar thot në Kur'an: "Ula yajrimun nakum shana në kumin e la ta adilu. A adilu u akrab li takua." Mos të shtyj juve armiqësia, urrëtia që keni ndaj armiqve tuaj, që të mos mbani drejtësi me ta. Pra edhe me armikun tënd, edhe pse ai nuk të dohet, nuk të urren, ti duhet të jesh i drejtë deri në fund. Tregohet një histori, edhe pse nuk doja të zgjatesha, mirë po fjala nxjerr fjalën. Ku një musliman, i cili shfaqej si musliman, në kohën e profetit kur ishte në Medinë, pa të bërë një vjedhje. Dhe duke ditur që muslimanët në Medinë kishin përplasje me hebrejtë e Medinës, këtë vjedhje madhin që vodhi e fsheu te ky hebreu. Dhe njerëzit vajtën dhe u ankuan që ky hebrej i kishte vjedhur madhin, bëj fjalë për një mbroje. Dhe u mor vesh që mbroja nuk ishte vjedhur nga hebreu, po ishte vjedhur nga musliman. Muslimani tentoi ta mbronte këtë duke u betuar në Zotin që jo, vjedhje nuk kam bërë unë sepse malli i vjedhur është gjetur tek hebreu. Atëherë kur u kërkua gjykimi profetit, erdhi dhe zbriti ajeti kuranor i cili thot: "Wala takun li khasim lil kha'inina khasima", thot Allahu në Kur'an, i u drejtua profetit thot: "Dhe mos u bëj avokat për njerëzit mashtrues. Mos u bëj ndihmëtar për njerëzit mashtrues." Edhe pse ky hebre i përkiste një populli për të cilët muslimanët ndosha kishin pasur edhe fërkime, edhe përplasje, Allahu e urdhëron, Zoti urdhëron profetin e tij që mos të bëjë përkrahasi këtij muslimani kundrejt hebreut, sepse i kishte hyrë në hak atij. Pra ne jemi urdhëruar të jemi me drejtësi qoftë edhe me ata të cilët kemi pakënaqësi, apo mund të kemi edhe armiqësi. Edhe kjo në qoftë se na duhet të dëshmojmë kundra vëllezërve ton, kundra vëllezërve ton, kundër papallarëve ton, kundra motrave tonë, pra kundër të afërmit tonë. Drejtësia është parimi i parë në Islam dhe i fundit i cili duhet të respektojmë muslimanët. Në këtë aspekt, vlen të sqarojmë që ajo zhurmë që u bë para pak ditësh në lidhje pikërisht me këtë aktivitet, na vjen keq që ishte vërtet një keq kuptim. Nuk e dim se cili është burimi i këtij keq kuptimit, por që nuk kishte asnjë lloj justifikimi, do të them. Më merr një gazetar i një agjencie të huaje në telefon dhe më thotë: "Justinian, si qëndron çështja e protestës që do të bëni në Pogradec?" Thash: "Nuk ka asnjë protestë në Pogradec." "Po mos keni pasur gjë qëllim ose më shumë?" "Absolutisht," i thash, "nuk kemi pas as për qëllim, as nuk na ka shkuar në mendje të bëjmë protestë." Për asnjë lloj konteksti, ne kemi pas një reagim mjaft qytetar, mjaft zyrtar, të cilën e kemi bërë publik edhe në faqen tonë zyrtare, por edhe në gazetën tonë që e nxjerrim një herë në 2-3 javë, ku është qëndrimi i jon që ne dënojmë atë film i cili kërkon të ulë profetin ton apo të ulë vlerat e tij, por njëkohësisht dënojmë të gjitha ato aktet e dhunshme apo insinuata apo probleme të cilat shkaktohen me përfaqësuesit e shteteve të huaj, sepse kjo dhunë nuk ka asnjë justifikimi. Nuk ka asnjë justifikimi. Çfarë bëjësi mban ambasadori i Shteteve Bashkuara të Amerikës në Libi në lidhje me se çfarë kanë bërë një grup njerëzish në Amerikë? Është e njëjta gjë që ne nuk mbajmë asnjë lloj përgjegjësie, sepse dy musliman apo dy tre musliman, qofshin këta musliman të vërtet ose musliman apo njerëz të inkriminuar të futur, të bëjnë gabime, nuk mbajmë asnjë lloj përgjegjësie për ta. Edhe ai nuk ka mban asnjë lloj përgjegjësie, pse disa njerëz të caktuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës bëjnë një film që fyen profetin e Resulullah. Madje, shpeshherë muslimanët bien në grackën e këtyre provokimeve. Bien në grackën e këtyre provokimeve dhe vetëm sa i bëjnë reklam këtyre filmave, të cilat nuk kanë si qëllim
vetëm se janë njerëz pa identitet dhe pa njerëz pa emër, dhe cilët sulmojnë këto figura të mëdha për t'i bërë reklamë dhe komercializëm për të shitur mallin e tyre. Pra, mjeti më i mirë, gjëja më e mirë është mos reagimi, po t'i lënë të në indiferencë apo të injorohen si fakte në mënyrë që mos i bëhet atyre publicitet. Nuk ka publicitet më të mirë sa i mund të bënden në këtë mënyrë. Film që bëhet me 5 milion dollar, kuptohet se çfarë filmi është. Është nga filmet e gradëve të fundit. Mirë, por reklama më e mirë shpeshherë muslimanët bëhen ata që i bëjnë reklamë. Duhet ditur diçka tjetër që shpesh në perëndim për shkak të një lloj kulture të tillë që është krijuar, sulmet që bëhen ndaj profetit tonë nuk janë të vetme. Natyrisht që ka edhe të qëllimshme që bëhen pikërisht për ndaj profetit tonë Muhammed sallallahu alajhi wasallam, por ato bëhen ndaj profetëve të tjerë, bëhet ndaj Isait apo Jezusit alajhi wasallam. Nga njerëzit duhet të jenë të matur. Prandaj gjëja më e mirë është që të tilla provokime apo të tilla sulme të injorojnë. Por natyrisht, nëse ato bëhen dhe për shkak të medieve sot të përhapen dhe të fryhen, kjo nuk do të thotë që ne të heshtim. Kjo nuk do të thotë që të ndeshim, por natyrisht reagojmë dhe i dënojmë ato ashtu siç na ka mësuar feja jonë. Pa kur para më morë një intervistë nga zëri Amerikës dhe po të njëjtën gjë ju thashë dhe atyre, që shpesh protesta të nxitura në vendet arabe dhe në vendet islame kanë propavije politike, edhe pse i fshehin ato me petk fetar. Pse i fshehin ato me petk fetar, ato kanë propavije politike për shkak të disa vendeve të cilat kanë vuajtur një periudhë kolonialiste dhe shprehin dufin e tyre, regjimin diktatorial të atyre vendeve, reagimin ndaj perëndimit me këto revolte të cilat i veshim në petk fetar. Ndërkohë që në vende të tjera, të cilat nuk kanë vuajtur, nuk kanë qenë në koloni të perëndimit, nuk shprehin të njëjta gjëra. Pra nuk janë këta njerëz të cilët edhe pse mund të jenë musliman, të cilët mund të vrasin, mund të presin, nuk janë shumica muslimanëve këta. Më bëri përshtypje që mediat i dhanë pikërisht i mshuan faktet më shumë ti të lajmit të vrasjes së ambasadorit dhe nuk dhanë reagimin e popullit Bengazit, që ishte numër më të madh, të cilët dolën me parulla dhe dënonin vrasjen e ambasadorit dërt amerikan. Nuk është në traditën tonë, në traditën e Islamit, dhe në rregullat edhe parimet e Islamit të vritin ambasadorët apo përfaqësuesit e huaj. Gjithsesi për mos u zgjatur, edhe pse nuk është kjo vendi apo sumbëzimi për t'u përgjigjur akuzave apo edhe shpifjeve, ne kemi ardhur këtu për të promovuar vlerat e profetit ton dhe kjo është shërbimi më i mirë që ne i bëjmë njerëzimit dhe shërbimi më i mirë që i bëjmë fesë ton. Besoj vëllezërit që do të flasin pas me do ta sqarojnë edhe më gjatë edhe më shtjelluar këtë çështje. Ju faleminderit edhe një herë dhe Zoti ju shpërbleft. Dhe jam mirënjohës për këtë prezencë, sepse me prezencën tuaj keni treguar vërtet se cili është qëllimi i këtij aktiviteti që ne po kryejmë sot. Edhe një herë ju faleminderit. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahun e falënderojmë, atë e madhërojmë, prej tij ndihmë dhe falë kërkojmë. Bekimet dhe lutjet qofshin për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë besimtarët që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Më lejoni fillimisht të shprehi falënderimet e përzemërta për rinin islame të këtij qyteti të bukur afër liçenit të Ohrit dhe lidhjes së hoxhallarëve të Shqipërisë, të cilët janë munduar që në përmes këti takimi dhe këti tubimi të manifestojnë dashurin e thellë dhe të madhe që kanë për profetin ton të dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe që të regojnë në anën tjetër mënyrën e denjë, mënyrën se si duhet musliman të veprojnë në momente kur provokohen me fenomene, me ndodhi, me raste, me incidente të ndryshme që ndodhin her pas here. Allahu në lusim që t'i shpërblen iniciatorët dhe juve të nderuar të pranishëm që e keni zbukuruar dhe e keni storisur dhe keni dëshmuar interesimin tuaj për të njohur qëndrimin e dietarëve musliman ka shikti fenomenit dhe për të njohur për së afërmi disa veti dhe tipare dhe karakteristikat të pejgamberit ton profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe pasi që
u ndan pjesë e sqarimeve që mos përsëritemi, do të flasim për shkakun e këtyre provokimeve dhe mënyrën e reagimeve tona. Fatkesisht, muslimanët ballafaqohen me kësaj lloj provokime her pas here. Viti 2005 është i njohur për karikaturat që i bën kundrejt figurës gjigante madhështore të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Edhe atëherë kishte reagime të lloj-llojshme dhe ndryshme. Dhe nuk kaluan shumë vite, përsëri u ballafaquam me një orvatje dhe tentativë për të përbalt dhe për të manifestu urrejtje dhe mbledh kundër figurës gjigante madhështore të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe edhe atëherë edhe tani parashtrohet pyetja, a thuvall, ku buron ky mbledh? Ku buron kjo iniciativë? Ku buron ky lloj i këtill i të menduarit? A mund të justifikohet? A mund të arsyetohet? A ka ndonjë kuptim logjik për këtë që e bën një grup i vogël i njerëzve? Dhe normalisht të gjithë na, duke menduar rreth fenomenit dhe zakonisht ata që i hulumtojnë fenomenet, i hulumtojnë edhe shkaqet, origjinën nga buron. Dhe bëjmë një retrospektiv asaj që ndodh sot në botë. Andaj kur na gjinemi para një grumbulli të madh të njerëzve që e kanë bërë pjesë të kulturës të shajnë Zotin, edhe në fjalorin e përditshëm e ndëgjon një lloj të tillë të sjelljes së ult dhe jo morale. Kur e ndëgjojmë vazhdimisht se thuren poezi apo mbahen fjalime apo organizohen drama apo filma për të poshtërsuar dhe për të bartë figurat të shumë pejgamberëve, jo vetëm të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kur shohim se mungon një veprim juridik i cili do të sankciononte vendimet dhe veprimet e këtilla, sikur se është bërë për shembull me ligjin për antisemitizëm, kur mungon një urë e komunikimit të mërfilt mes feve civilizimeve dhe një debat i hapur mes feve dhe civilizimeve të ndryshme në lidhje me shenjtërit e feve të caktuara, atër e kuptojmë dhe thotë se në munges të këtyre, në pranit e këtyre elementet, në munges të kundërtave, vjen edhe shfaqet një grup i vogël i njerëzve që në këtë formë silën apo e shprehin mlefin dhe hidrimin e tyre mbi figurën gjigante madhështore të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe për këtë shkak u themi atyre, nëse dikush dëshiron të gjykojë një njeri, ai patjetër duhet të ketë njohuri mbi sfondin e tij kulturor. Mentaliteti perëndimor e ka të vështirë të paramendoj një person apo një të ri që nuk ka lidhje intime paramartesore. Për këtë gjë, ata fokusohen në mediat e tyre në promovimin e kësaj kulture dhe kjo është evidente dhe shihet. Andaj gjithashtu një pjesë e tyre e ka të pamundur të kuptoj pastërtinë, nderin, moralin dhe turpin sipas sistemit edukativ islam. Dhe rrjedhimisht e ka të paqartë se si me miliona njerëz e duan një person, e pasojnë atë, e mësojnë biografinë e tij, flasin për të, e dëgjojnë emrin e tij në ezan që 1500 vite më radh, kjo për shkak se ata krejt e marrin këtë si një histori e kaluar dhe që nuk ka ndikim në të tanishmen tonë. Në perëndim, një perëndimor nuk mund të imagjinon dot një njeri që tërë jetën e tij e ka kaluar me ndershmëri. Nga se në krahasim me dietarët dhe filozofët që kanë themeluar mendimin bashkohor, gjen dallime të mëdha ndërmjet jetës së tyre dhe jetës së profetit ton Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Sikur të meditonim fundin e tyre pak, do të zbulonim se shkaku i qëndrimit të tyre kashi profetit ton është i padrejtë dhe nuk mund krahasohet me qëndrimin e tyre ndaj njerëzve të shenjtë të tyre apo filozofëve të tyre. Dhe për këtë shkak do të përmendim disa figura që janë bartës të mendimit bashkëkohor që dominon sot në botë dhe shohim fundin e tyre dhe mënyrën e jetës së tyre për të kuptuar dallimin e madh mes tyre dhe figurës markante gjigante të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Aristoteli,
në pamundësi të njohjes së shkaqeve të interpretimeve detare, e hodhi veten në det dhe u mbyt. Bëri vetvrasje. Sokrati u akuzua për hermetizëm dhe ushtim të homoseksualizmit me nxënësit e tij, andaj edhe u ekzekutua. Platonin e akuzoi shteti për tradhti, andaj edhe e la të lirë të zgjedhë mënyrën se si do të ekzekutohet, të cilën ai e paraqeu të jetë me helmim. Descartes, filozof francez dhe themelues i doktrinës së dyshimit, vdiq i helmuar nga dora e një prifti katolik. Hobbesi, ideatori i doktrinës së interesit individual, vdiq në rrethana të paqarta. Freudi, për shkak të depresionit të vazhdueshëm, kishte tentuar disa herë të vetvritej. Bacon, Francis Bacon, themelues i doktrinës materialiste në filozofinë evropiane, ishte gjukatës ndërsa u akuzua për mitmarrje. Nietzsche, mendimtar i famshëm gjerman, ishte viktimë e shturjes morale. Depresioni i kishte shoqëruar këta njerëz gjatë tërë jetës së tyre. Ndërsa jo rall bartej i dehur ky njeri apo të ktillët në shtëpitë e tyre. Andaj edhe fond Nietzsche konkretisht vdes në spital të shmendurish për shkak të sëmundjive psiqike. Dhe kur i kemi parasysh këto njerëz dhe këtë përfundim, e kemi shumë vështirë të kuptojmë pastaj ndershmërinë dhe moralin e lartë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, gjë për të cilën do të flasin bashkë biseduesit e mi në fjalimet dhe ligjërimet e tyre. Dhe për këtë shkak, kur e kuptojmë këtë prapavi, atë na bëhet e qartë se kjo nuk është radha e parë dhe nuk do të jetë radha e fundit. Nëse shikojmë historinë e njerëzimit dhe historinë islamën veçanti, do të shohim se kësi orvatje dhe tentativa ka pas edhe të kaluar. Sheku i merat s'ka qenë e para dhe nuk do të jetë e fundit. Por ajo sikur se thënë dietarë musliman bashkohor, nëse ne hidhrohemi për ofendimet dhe për bartjen e figurës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hidhrimin ton duhet ta manifestojmë ashtu siç na mëson edukata e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, sjellja dhe morali i tij. Dhe për këtë shkak, reagimet tona kundrejt këtij fenomeni, që përsëritet her pas here në forma të caktuara ose të ndryshme, duhet të jetë manifestim i pakënaqësisë tonë, i revoltës tonë, i hidhërimit tonë me këto ofendime dhe provokime në mënyrë të qetë, paqësore dhe konform ligjeve ndërkombëtare. E dyta, njohja më thellë dhe nga afër e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam të gjitha shtresat e shoqërisë, atyre që e besojnë si profet, po edhe atyre që nuk e besojnë, le të lexojnë biografinë e tij dhe le ta njohin për nga afër, pastaj ndesh e ndjekin, ndesh e refuzojnë, sepse edhe në kaluarën kur kishte kësi lloj manifestimesh të ofendimit dhe përbaltjes së figurës së tij, dietarët musliman e nxjerrën një parullë e cila është shumë e saktë dhe thanë po ta njihnin do ta donin. Andaj përderisa nuk e njohin, andaj edhe e kanë një energji negative që në këtë formë të tentojnë ta përbartin figurën e tij sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është më së vërtetë sepse njeriu është armik i asaj që nuk e njeh. Dhe shpeshherë në debatet tona mbrenda trumbut shqiptar anë mban kufive kur ndodhin dhe një paragjykim që ndodh tek një pjesë intelektuale tek shqiptarët kundrejt islamit dhe muslimanëve vjen si rezultat i mungesës së informatave dhe i ignorancës mbi parimet e fesë islame dhe në këtë rast konkretisht mbi biografinë, jetë përshkrimin e figurës së madhe të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu prej forma të reagimit është organizimi i simpoziumeve mbi figurën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, sikur se është edhe ky organizim, edhe do të ishte e drejtë kërkojmë edhe ne si ligjërues, por edhe të pranishmit në këtë sallë, që ky simpozium të bartet edhe në qytete të tjera, edhe për së afërmi të informohen mbi figurën e këtij burri të madh, emri i të cilit lakohet fatkeqësisht nga një grup shumë i vogël i njerëzve në kontekst negativ. Shpërndarja e librave dhe fletushkave që flasin për këtë figurë, përhapja e fjalëve, qendrimeve të këtij burri të madh Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në internet, në rrjetet sociale, e majla, forume, liste kështu me radhë,
ndjekje e mësimeve dhe rrugës së tij në jetën personale, familjare dhe shoqërore tek ata që besojnë se ky njeri është profet i Allahut dhe se ka sjell me vete udhëzimin nga Zoti dhe se ndjekja e udhëzimit të tij i sjell lumturi njeriu në këtë jetë dhe normalisht shpëtim në jetën pas vdekjes. Përgatitje e emisioneve dokumentare, filmave të animuar dhe emisioneve të tjera televizive në lidhje me figurën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht refuzojmë vazhdimisht mënyrat e manifestimit të mllëfit dhe hidhërimit ku përdoret dhunë dhe agresivitet, sidomos kundër atyre që s'kan lidhje me fenomenin, që fatkesisht media tona nuk janë të drejta kur e paraqesin lajmin, kur bëhen protestat agresive dhe dhunshme në disa qytete të botës islame, mediat në mënyrë më të zhurmshme e mbulojnë të rrësisht atë ndodhi, kurse kur dalin njerëz të ndryshëm nga shoqëria perëndimore me pankarta dhe parulla duke thonë se unë jam i krishterë, por unë nuk jam dakord me ata që kanë bërë këtë film, dhe më thonë rral, nuk gjenë media cila e mbulon edhe këtë qëndrim, i cili dhe më thonë vetëm se është bo i shumë në rjetet e socialet të internetit që ata kanë manifestu. Apo, kër mbohen protesta të përbashta mes muslimanve dhe krishterëve në vendet të ndryshme të botës islame kundrit këti filmit ofenduar, gjithashtu ajo nuk gëzon mbules mediatike të mjaftueshme për medjave tona lokale. Apo, kur ngriten fise krishtere të tëra në shtetet të caktuara të botës islame që dalin dhe kundërshtojnë, do thot kategorikisht këtë formë të përbardhjes së figurës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, gjithashtu nuk gëzon mbules mediatike që na jep të kuptojmë se ka një tendencionizëm të pa arsyeshëm dhe të pa justifikueshëm për një grupi të caktuar të medjave që në vend se ta shërojnë problemin, ata i hedhin edhe më tepër, domethënë benzin problemit, të normalisht shkaktojnë shtimin e revoltës dhe shtimin e veprimeve agresive dhe që mund të jenë të dëmshme për shoqërinë ku na gjendemi dhe jetojmë. Dhe për këtë shkak në shumë raste, në debatet e shumta dhe kontaktet e shumta me gazetarë dhe politikanë të ndryshëm, u kemi thonë se nëse mund të shërohet ndonjë fenomen dohet i ekstremizmit në keq kuptimin e fesë, të parët që mund ta shohin atë janë hoxhallarët dhe dietarët musliman. Nëse dëshirojmë për një mes të shërojmë ato fenomene të gabuara dhe dukuri jo të shëndetshme që mund të paraqiten herë pas here për individëve të caktuar në shoqëritë tona. Mirë po, si duket vazhdimisht po ndodh se ka çështje të caktuara që i frynë këtyre ndodhive dhe i zmadhojnë dhe japin kohë të caktuar për të shqetësuar opinionin publik të përgjithshëm, do thot me kësi lloj veprimesh edhe provokimesh që njerëzit mos jenë të qetë dhe të rahatshëm në vendin ku ata jetojnë dhe të bëhet pengesë për të kuptuar një pjesë e caktuar njerëzve të vërtetat, do thot që i ka sjellë me vete nga Allahu i fuqishëm Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu do të veprim tonin ka shkëtyre fenomeneve, i ftojmë të gjithë mediat, shoqatat jo qeveritare, sektorin civil, përfaqësit diplomatike, institucionet e ndryshme të shteteve ku na gjendemi dhe jetojmë, që çdo herë të mundohemi së bashku të zgjidhim problemet që shfaqen shoqërinë tonë dhe duke mos i lënë hapësirë askujt të keq informon dhe keq interpreton apo keq përdor fenomenet dhe rastet e tilla. Andaj do të ishte e ndershme edhe prej institucioneve shtetënore të inisin iniciativa të përbashkëta me bashkësinë islame, komitetin musliman, organizatat e ndryshme, që së bashku të tregojmë figurën gjigante madhështore të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe që të orientojmë rinin ton që energjinë, potencialin që e kanë, ta orientojnë në kohë të duhur që të kthehet ajo në një forcë progresive në vendin dhe qytetin ku jetojmë. Na, nëse ja lëmë secilit në mënyrë të vetme të jetë kontributin e vetë, nuk do të jetë e mjaftueshme për të zgjidhë problemet që na shfaqen dhe për t'i dhënë kohë të duhur zgjidhjes së këtyre problemeve. Mendoj se në këtë formë, në mënyrë shumë të shkurtër, mund ta paraqesim këtë problem duke lutur Allahun e fuqishëm vazhdimisht që do thotë të na jep urtësi dhe të na jep turitë mjaftueshme e cila
na ndihmon që në mënyrë të saktë dhe të duhur të zgjedhin problemet e kësaj natyre që shfaqen në vendin tonë. Normalisht se figura e madhe e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam është e mbrojtur nga vet Allahu Xhelal, dhe kështu që vazhdimisht kur ka tentativa për të përbartë figurën e tij, dalin musliman dhe jo musliman për të mbrojtur atë. Andaj edhe shkrimi që u publikua para 3-4 ditësh në gazetën prestigjioze The Guardian, do thot edhe ishte qendrimi i Montgomery Watt-it, njëri prej orientalistëve të njohur, se do thot kreta i fit nuk ka lidhje as pak me të vërtetat e njohura ndërkombëtarisht mbi figurën gjigante dhe madhështore të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Ishte gjithashtu një kontribut i asaj gazete dhe asaj gazetares që kishte bërë këtë shkrimin, do thot dhe këtij orientalistit për ta zbutë tensionimin e mundshëm që mund të krijohet prej këtyre rasteve dhe fenomeneve. Edhe një herë për fund ju falenderoj juve që ishit pjesëmarrës në këtë do thot tubim dhe organizatorët për këtë tubim që është një formë dinjitoze për të shpreh dashurinë tonë ndaj Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe për të reaguar ndaj tentativave për të përballt dhe ofenduar figurën gjigante madhështore të tij sallallahu alaihi wasallam. Zoti ju shpëlbej. Selam aleikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I falenderojmë dy hoxhallarët tan për sqarimet e domosdoshme që na sollën këtu në këtë simpozium. Besimi në profetët si kusht i besimit të muslimanëve. Kjo është referata e radhës e cilë do të mbahet nga hoxha e njohur nga Korça, Uthman Agov. Elhamdulillah, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla. Lavdëruar qoftë Zoti i madhërisëm, atë e falenderojmë, i shprehim mirënjohjen tonë si krijesa të tij, edhe pse mirënjohje shumë modeste, për të përballur me mirësitë e shumta që ai na ka dhuruar. E dim se nuk kemi mundësi që ta lavdërojmë ashtu si e meriton. Dhe jemi të bindur se sado që ta lavdërojmë, edhe lavdërimet tona në fund fundit janë dhurat edhe në prej ti. Janë një dukim, një brymosje nga vetë ai, që na ka krijuar. I lavdruar qoftë Allahu subhanahu wa ta'ala, vetëm atë e falenderojmë, tek ai kërkojmë ndihmë dhe mbështetje që t'i shprehim adhurimet tona dhe përkushtimin tonë total. Të nderuar pjesëmarrës, nuk ka mundësi që të mos ju falenderoj, edhe pse paraforsit e bën një gjë të tillë. Por se ju tregoni se dini të dëgjoni dhe të jeni të drejtë. I drejtë nuk mund të jetë ai që dëgjon vetëm nga njëra anë. I drejtë nuk mund të jetë ai që gjykon pa i dëgjuar dhe konceptuar tërësisht të gjitha palët. Dhe me pjesëmarrjen tuaj tregoni se ju jeni njerëz të kulturuar, njerëz të drejtë dhe doni të gjykoni me drejtësi. Jeni njerëz që para se të ngarkoheni me emocione dhe me gjykime të nxituara, ju dini të qëndroni pak dhe të mendoni. Ju falënderit për këtë sjellje të mrekullueshme e qytetarëve. Së dyti, mbase krijohet në momentin e parë, krijohet përshtypja se kur shahet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, muslimanët ngrihen në gjithë botën dhe reagimi është i jashtëzakonshëm. A thua sikur muslimanët besojnë vetëm tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Por ky është një kuptim i gabuar. Muslimani i beson të gjithë profetët. Pa çka se reagimi për profetin e fundit është më se normale ndonjëherë që të shfaqet me kaq forcë. Për arsye të shumta që muslimanët e dinë më shumë se sa të tjerët. Por e vërteta është se muslimanët i besojnë të gjithë profetët. Këtu nuk kemi të bëjmë me një reagim thjesht sepse na kanë fyer një të dashur të zemrës tonë. Këtu po bëhet fjalë për një reagim në koncept. Ne po reagojmë si lidhje hoxhallarëve dhe si xhamati Pogradecit apo si muslimanë përgjithësi, jo sepse po fyhet vetëm një dashuri i zemrës tonë, sepse kjo do ishte shumë e cunguar, shumë e ngushtë. Ne reagojmë për konceptin e gabuar që ekziston sot në botë. Pse vallë? Duhet që të shikohet reagimi i dhunshëm i shumë e shumë muslimanëve që ne ose bota të kuptoj
që nuk duhet bëhet shaka me një njeri që quhet profet? Pse u dashka kjo, kjo provokim? Pse u dashka lejuar këta njerëz që të provokojnë ndjenjat e këtyre njerëzve për të kuptuar se sa e rrezikshme është çështja? E pra, vëllezër dhe motra, koncepti i muslimanit është shumë i qartë. Ne reagojmë jo se fyhet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam personalisht si Muhamed, por se fyhet institucioni i profecisë. Zoti na ka krijuar të gjithëve. Dikush me një besim më të fortë, më intensiv, dikush me një besim pak më të zbehtë, të gjithë e kemi një besim që një Zot na ka krijuar, që ndodhet një fuqi lartë që rregullon gjithçka. E pra, vëllezër, kështu filloi gjithçka. Zoti na e krijoi dhe na vendosi në këtë botë. Na vendosi në këtë botë dhe tha: "Fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun 'alayhim wa lahum yahzanun." E pra, unë ju vendosa në këtë tokë. Dhe juve vazhdimisht do t'ju vijë udhëzim prej meje. Dhe ai që ndjek udhëzimet e mia, ai nuk ka për të humbur, nuk ka për të friksuar dhe nuk ka pse të brengoset. Dhe thot një ajet tjetër: "Faman tabi'a hudaya fala yadhillu wa la yashqa." Ai që ndjek udhëzimet e mia, thot Zoti, nuk ka për të humbur dhe nuk ka për të trishtuar kurrë në kurrës. Lumturia do të jetë bashkëudhëtare me ta. Ja, ky është një koncept që muslimanët nuk e durojnë dot që të ucënohet. Sepse këtë koncept muslimanët e kanë mësuar nga profetët. Zoti madhërisht zgjodhi një mënyrë për të komunikuar me ne. Zgjodhi profetët. Zgjodhi një mënyrë për të komunikuar me ne dhe për të na treguar se cilat janë detyrimet tona ndaj tij. Kush është mënyra më e mirë për ta jetuar jetën? Kush janë rregullat më universale, më të mrekullueshme, të cilat duhet të zbatohen dhe të jetohen nga njerëzit? Ata të cilët e sollën këtë mesazh ndaj njerëz janë profetët e Zotit. Dhe nëse ju fyheni profetët e Zotit, jo vetëm Muhamedit sallallahu alaihi wasallam në kryet e tyre, nëse fyheni profetët e Zotit, ju keni fyer mënyrën e jetesës dhe ligjin e jetës të një numri të madh njerëzish. Jo vetëm muslimanët, por të gjithë të tjerët që kanë ndjekur profetët e tyre. A kuptoni sa e rrezikshme është çështja? Nuk është çështje e ngushtë vetëm për persona të veçantë. E pra, ne si musliman i besojmë të gjithë profetët. Besojmë që Zoti Xheleshanuhu gjatë gjithë kohrave ka dërguar profet. Dhe i ka dalluar dhe cilësuar ata me cilësi të veçanta. Po, ne besojmë që ata janë njerëz. Nuk janë hyjni. Nuk janë zota. Zoti është një vetëm, absolut, i pakrahasueshëm me të në të gjitha aspektet. Të gjithë të tjerët janë krijesa. Edhe profetët janë njerëz. Por se ne besojmë që Zoti subhanahu wa taala i ka zgjedhur dhe i ka dalluar ata me cilësi të mrekullueshme. Ata janë njerëzit më të plot, më të bukur, më të rregullt në krijesën dhe pamjen e tyre. Keni dëgjuar për bukurinë e Jusufit, për bukurinë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, për bukurinë e shumë profetëve. Ata janë njerëzit me cilësi më të mrekullueshme, sepse ata Zoti xheleshanu i ka dalluar me moralin më të lartë. E si mund të dërgoj Zoti njerëz të tjerë dhe të bëj shembull njerëz që nuk janë në nivelin më të lartë të moralit? Profetët janë besnik, janë të vërtet. Nuk ka mundësi që Zoti të zgjedh gënjeshtar, mashtrues. Ata janë të ruajtur nga mashtrimi para dhe pas profecisë. Ata janë njerëzit më të vërtet në fjalën e tyre. Janë njerëzit më besnik në emanetin që u ngarkoi Zoti, dhe kjo është cilësia e tyre e radhës. Pra, emaneti është besnikëria, e kundërta e tradhtisë. Nuk mund të gjesh një profet i cili të tradhtoj shpalljen e Zotit, të mashtroj rreth shpalljes. Nuk ka mundësi. Të gjithë profetet pa përjashtim e kanë përquar të plot, të pasënuar mesazhin e Zotit ndër njerëz. Profetet janë njerëzit më të zgjuar, me intelektin më të fuqishëm. Dhe kjo duket qartë për ata që lexojnë historinë e profetëve me përballjet e tyre që ata kanë pasur me popujt e tyre. I shikon se sa të zgjuar, sa të urt, sa të përmbajtur dhe të matur janë ata në të gjitha reagimet që kanë ndaj popujve të tyre. Kanë qëndruar shumë prej tyre me qindra vjet mes popujve të tyre. Dhe nuk e dëgjuar që ata të kenë pasur një reagim të dhunshëm, ose të kenë reaguar në mënyrë jo intelektuale, ose jo të zgjuar absolutisht. Të gjithë kanë qenë në gradën më të lartë intelektit. Kush është roli i profetëve? Profetët jam përquesit e mesajit të Zotit ndër njerës. Zotit madhruar i krioj njerëzit me një qëllim të caktuar.
Qëllimi pse Zoti vendosi njerëzit në këtë tokë është që të njohin atë si të vetmin të adhuruar të zemrave të tyre. Adhurimi i Zotit duhet mbështetet në dashurinë e plotë ndaj tij, sepse meriton që të duhet. Ai është i cilësuar dhe emërtuar me emra dhe cilësitë më të mrekullueshme. Veprat dhe atributet e tij janë të plota, të ndërtuara mbi drejtsinë dhe bamirësinë dhe mëshirën për krijesat. E pra, ai është gjëja që duhet më shumë se gjithçka. Edhe profetët duan në emër të tij. Profetët u mësuan njerëzve se si të jetojnë një jetë të denjë me Zotin dhe me shoqërive ku jetojnë. Ata vendosën rregullat kryesore të marrëdhënieve që duhet të ketë çdo krijesë me Zotin e tyre dhe marrëdhënieve që duhet të kenë me njëri tjetrin. Profetët janë gjithashtu dhe përbëzues dhe qartues. Duke qenë se kjo jetë dhe kjo dynja, pra kjo dynja që Zoti e krijoi, është e mbushur dhe ka brenda saj jo vetëm të mirën, por ka edhe palën tjetër të keqen, atëherë normalisht që do të ketë dhe armiq të profetëve. Dhe kjo është më se e logjikshme. Por njerëzit duhet të dinë se ku pozicionohen. Dhe pikërisht kjo aktivitet pikërisht të synon që të paktën të tregoj njerëzve dhe anën tjetër të monedhës, në mënyrë që ata me drejtësi, me maturi, të dinë të zgjedhin dhe të dinë në cilën anë të qëndrojnë. Prandaj, vëllezër dhe motra të nderuar, profetët duhet të respektohen, duhet të duhen. Duhet që të bindemi, sepse Zoti Gjeleshanu i ka dërguar profetët që të bindemi dhe të dëgjojmë mësimet dhe udhëzimet e tyre. Sepse ata nuk flasin nga mendja e tyre, ata flasin vetëm atë që u shpallet. Ata thjesht përçojnë mesazhin e Zotit ndër njerëz. Dhe i lumtur do të jetë ai i cili i dëgjoi porositë e profetëve, sikurse e citova në ajetin në fillim të kësaj fjale, pra Zoti premtoi që ai që ndjek porositë e profetëve, që janë porositë e Zotit, në fakt, ai ka premtim për katër gjëra të mrekullueshme. La khaufun alehim, për ta nuk do të ketë frikë. Nuk do të ketë frikë për gjërat që kanë kaluar, sepse kanë një Zot që fal, është mëshirues, i di gjendje dhe mundësitë e robit. Nuk do të ketë brenga dhe trishtime dhe frika për të ardhmen, sepse ata janë bërë robër të Zotit, respektojnë njerëzit e nderuar, respektojnë kriteret dhe vlerat të cilat i promovuan profetët. Ata gjithashtu do të jenë të udhëzuar në rrugën e drejtë, gjithmonë do të kenë dorën ndihmuese të Zotit të tyre. Dhe asnjëherë nuk do të jenë të trishtuar dhe të dëshpëruar. Por se lumturia do të jetë vazhdimisht pranë tyre. E pra vëllezër dhe motra, nuk dua të zgjatem, sepse ky simpozium në mënyrë të veçantë u zhvillua për të folur për reagimin që do të kemi ndaj keq trajtimit të këtyre figurave, por ishte domosdoshme që të kuptojmë se ne nuk reagojmë thjesht vetëm për një figurë në mënyrë të ngushtë, por se reagojmë për fenomenin i cili sa më parë duhet që të ndryshoj. Për ky fenomen, duke sharë njerëzit më të nderuar, ata të cilët kanë sjell vlerat më të vëra në çdo kohë, ata duhet të respektohen. Këta njerëz duhet të respektohen dhe kjo duhet bëhet si qëllim ose duhet bëhet si, domethënë, përkushtimi të gjithëve. Të gjithë duhet i lëvdojmë profetët. Të gjithë duhet të lexojmë rreth tyre. Nuk mund të ne do të bëhemi pre. Do të bëhemi pre e çdo njeriu që fyen dhe shan, nëse ne jemi të paditur, vëllezër dhe motra. Dhe po e mbyll me këtë këshill edhe me këtë ftesë, secili njeri që dëshiron të gjykoj drejt, duhet të jetë i ditur dhe duhet të mësoj rreth çdo gjëje që i intereson. Dhe padyshim gjëja më e rëndësishme që duhet të mësojnë njerëzit sot është jeta e profetëve të Zotit. Dhe në mënyrë të veçantë e profetit të fundit, Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, me njohuri rreth këtyre profetëve, rreth detyrimeve që kemi ndaj tyre, rreth mënyrës se si duhet të sillemi dhe qëndrojmë ndaj këtyre figurave, kjo është një njohuri e domosdoshme që në shoqërinë e sotme do të mjanonte shumë probleme dhe shumë fatkeqësira. E lutem Zotin e madhëruar që të na bëjë të dëgjojmë fjalën dhe të ndjekim atë që është më e mira. Ta bëjmë ata që nuk e lënë fjalën të hyjë vetëm në vesh, porse i japim përparësi dhe përpiqen që të punojnë sipas saj. Ju falenderoj edhe një herë për pjesëmarrjen. Zoti ju shpërblet mirë. E falenderojmë vllajën ton për
sjerimit. Pasi mësuam se çdo të thotë besosh në profetës, pasi mësuam për vlerat e tyre, për moralin e tyre, do të ndalojmë tek profeti Muhammed alayhis salam, për vlerat e tij, virtutet e këtij personi, dhe për këtë ftojmë vllajin tonë Adrusin Mustafa Tërniqin, i cili do të na flasë. Selamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Falëndërimet janë vetëm për Allahun subhanahu wa ta'ala. Përshëndetet me të mira dhe bekimet e Allahut subhanahu wa ta'ala qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mi familjen e tij të ndershme, shokët e tij besnik dhe të gjithë ata që ndjekin rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Të nderuar të pranishëm, të nderuar besimtar dhe dashamirës, të flasësh plotësisht për figurën e profetit Muhammed alayhi salatu wassalam, jo vetëm që nuk është e lehtë, por ndoshta edhe nuk e meritojmë ndenjësisht të flasim për krijesën më të përsosur, virtytet e të cilit janë tepër të larta. Hafiz Ibrahim Dalliu shprehet: kush është burr që atë ta përshkruaj? Është kot lodhet me javë e me muaj. Hasan bin Thabit, i famshëm i poet, shikoni si ka përshkruar të madhin profet: më të hishëm se ty s'kan pa kur syt e mi, më të bukur se ty s'kan lind gra ndoj fëmijë. Ti e kriju në dynjat pa asnjë të met, sikur me qenë kriju si ke dash vet. Allahu i madhëruar e krijoi dhe përsosi Muhammedin alayhi salatu wassalam në çdo aspekt, në pamjen dhe në moralin e tij, në mënyrë që të ishte i pranuar tek njerëzit në përgjithësi dhe s'do fliste keq ndaj figurës së tij vetëm se kryeneqi dhe dashakeqi. Vërtet sot jetojmë në një kohë për cilën vet profeti Muhammed alayhi salatu wassalam ka thënë: la jeti alikum zamanun illa wahu wa sharrum mimma kana qablekum. Nuk do të vijë tek ju një kohë, vetëm sa jo është më vështirë dhe më e keqe se sa kohët që kanë kaluar më parë. E pra, po jetojmë në kohën e ndryshimit të koncepteve, ku e mira quhet e keqe dhe e keqja konsiderohet e mirë, përgënjështrohet i besuari dhe besohet gënjështari. Kohë kur antivlerat shiten si vlera dhe degenerimi servirët si virtyt dhe emancipim. Pikërisht sot, në kohën e shthurjes dhe hutimit global, njerëzimi ka nevojë më shumë se kurrë për të gjetur shembullin më të lartë, pasqyrën më të qartë, modelin më të përsosur dhe ndriçuesin e pashtershëm, i cili nuk ka si tjetër përveç se Muhamedi alayhi salatu wassalam. Ai ishte vula profetëve, mëshira mbar njerëzimit, krenaria e njerëzis, shporës i udhëtarisë, qlirusi i sklavërisë, burimi i urtësisë, morali i përsosur, reformatori më i suksesshëm dhe krijesa më e dashur Allahut subhanahu wa taala. Cilësitë dhe atributet e profetit Muhammed alayhi salatu wassalam janë aq shumë sa shkrimtari më i mirë duhet ta thyej penën, pasi s'do të mundet ta përshkruaj aq mirë. Mjafton që vet Allahu, Zoti krijues dhe i gjithdijshëm, e ka lavdëruar vet në Kur'anin famëlar ku thotë: innaka la'ala khuluqin 'adhim. Vërtet ti, o Muhammed, je në një shkallë të lartë moralit. Ky pra është Muhammedi alayhi salatu wassalam, njeriu që respektuan mendjet e shëndosha, e admiruan të vetët dhe të huajt, e madhuruan miq dhe armiqt, njeriu i cili nuk jetoi në pallate, nuk kishte truproja e as ushtri moderne, nuk kishte burime të mëdha ekonomike, e megjithatë arriti të bashkojë fiset arabe dhe beduinët e ndacak në një kom të fuqishëm e hirënd, prej të cili do të frikësoheshin perandoritë më dha. Kush tjetër përveç ti do të mund të bënte për një kohë të shkurt reforma aq të thella, duke zhdukur idhujtarin dhe bestytnit e kota, kumarin, pijet alkolike, prostitucionin, padrecit e të tjera së mundje shkatruse për shoqërin. Përveç kësaj, historia nuk njeh ndonjë personalitet që mund t'i afrohet profetit Muhammed alayhi salatu wassalam në thjeshtësinë, butësinë, mëshirën dhe bujarinë e tij. Njeriu që me karakterin e tij të fortë duroi fatkeqësitë më të mëdha me një qetësi vërtet për t'u mahnitur. Kush ishte më i drejtë se ai në gjykim? Kush ishte më i devotshëm se ai në adhurim? Kush ishte më i urtë se ai në arsyetim? Kush ishte më bujar se ai për nevojtarët? Kush ishte më fisnik se ai në trajtimin e armiqve më të ashpër të tij? Ai është njeriu i vetëm në botë për të cilin
historia flet me imtësi mbi çdo detaj të jetës së tij. Lexoni me vëmendje koleksionet ku janë shënuar dhe ruajtur hadithet profetike të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Aty tregohet qartë dhe me imtësi çdo gjë në sferën në jetën e tij. Aty do të gjesh si ngrihej, ulej, mbështetej e flinte, si qeshte buzqeshte, si hante dhe pinte, si vishej e çvishej, si lahej e pastrohej, si falej dhe kujtonte Allahun xhelle xhelalu. Aty do të gjesh si fliste komunikonte me njerëzit, si hynte e dilte, si este udhtonte, si sillej dhe luftonte deri dhe në gjërat e imta bashkëshortore. A ka njëri në këtë botë të ketë jetën e tij kaq të shfaqur, duke qenë i njëjtë me njerëzit brenda dhe jashtë shtëpisë? Për këtë arsye, shikojmë se shumë figura dhe personalitete botërore, mendimtar, filozof dhe historian të ndryshëm jo musliman, e kanë ngritur lart dhe kanë folur shumë mirë për figurën e Muhammedit alayhi salatu wassalam. Së mundemi do t'i përmbledhim të gjitha këtu. Fundja, lëvdatet e perëndimorëve për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam nuk na shërben neve si musliman, sepse ne mjaftohemi me fjalën e Zotit, Kur'anin famëlar. Mirë po ato fjalë shërbejnë për të nxitur mendjet e hutuara dhe zemrat e kyçura. Pasi mendjet e shëndosha dhe njerëzit objektiv, edhe pse jo musliman, kanë dëshmuar fuqishëm duke ngritur lart figurën e profetit Muhammed alaihi salatu wasalam, që në kohën e vet që në kohën kur jetoi vet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muhamedi pra alaihi salatu wasalam, siç vjen në koleksionet të ndryshme të shënuara, në koleksionin Imam Ahmedit në Musnedin e tij, nga Abdullah ibn Selami, i cili kishte pasqen para se të bëhej musliman, një rabin çifut, një rabin hebrej, i cili thot: "Lamma qadima an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam al-Madinah, injafala an-nasu alaihi." Sapo erdhi, sapo mbërriti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Medinë, njerëzit u drejtuan nxitimthi të përshpejtuar të shkonin dhe të shikonin Muhammedin alayhi salatu wasalam, dhe thot rabini: "Wa kuntu mimman injafal", dhe un isha prej tyre të cilët erdha i shpejtuar për të parë këtë njerëz i cili pretendonte se ishte profet. Kur e pash, thot, "Falamma tabayyantu wajhahu wa araftu anna wajhahu laysa biwajhi kadhabin", sa po pash në fytyrën e tij, vura re se fytyra e tij nuk është fytyrë gënjeshtari. Pra Allahu xhelle xhelalu i kishte dhënë një pamje të bukur Muhammedit alayhi salatu wasalam, që të ishte tepër i ardhur dhe tepër i qartë, tepër i qetë në pamjen e njerëzve të tjerë, ku thjesht pamja e tij fizike do të dëshmonte fillimisht për njerëzit se ky vërtet ishte lajmëtar i Zotit, ishte profeti Muhammed, profeti i fundit i Allahut xhelle xhelalu. Ashtu dhe banorët e Mekës, duke parë se fjalët e Kur'anit që kishte sjell Muhamedi alayhi salatu wasalam nga Zoti i tij, nga Krijuesi, nga Allahu xhelle xhelalu, dhe nuk kishin dëgjuar më parë, e akuzuan fillimisht si magjistar. Duke qenë se kjo nuk ishte lidhje me magjin, i thanë pastaj: "Ti je gënjeshtar, mirë po të përgënjeshtronin atë që vetë kishin quajtur dikur besniku, nuk ishte e drejtë arsyeshme. Atëherë thanë se ai është i çmendur. Po ashtu kuptuan se një çmendur nuk mund të fitonte i tharë ashtu siç fitonte Muhamedi alayhi salatu wasalam, kështu ata nuk gjenin karar në akuzat dhe shpifjet e tyre. Ashtu si në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, edhe në shekujt e mëvonshëm, ashtu dhe në kohët që jetojmë dhe në kohët që do të vinë, ka pasur dhe do të ketë njerëz jo objektiv dhe jo dashamirës, të cilët fyen ose kërkojnë të prishin imazhin e fesë islame, ku nuk mungojnë fyret e drejtë për drejta kundër profetit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ashtu si vetë profeti Muhammed alaihi salam, i cili nuk ja vuri veshin kurejshve, banorve të Mekës, për fyrit dhe ofendimit që i bënin, ashtu dhe nesot mos t'u avëm veshin shumë njerëzve që provokojnë, ose së fundi duan të përmbushin intereset e tyre personale, individuale. Ne duhet t'i japim rëndësi asaj që ka dhënë rëndësi vetë profetin Muhammedi alaihi salatu wasalam, të cilin e shanin, e ofendonin, e persekutonin, kurse ai sa herë gjente rastin, shkonte në kuvende, në tubime ku mblidheshin njerëzit, madje deri në tregje ku mblidheshin për tregti njerëzit, shkonte dhe u thonte atyre: "E Johannas, kulu la ilaha illallah tuflihu", o ju njerëz, thoni la ilaha illallah, pra nuk ka të adhuruar tjetër me të drejtë përveç Allahu xhelle xhelalu, në mënyrë që të shpëtoni. Detyra jonë është të përhapim fen islame tek të gjithë njerëzit dhe të bëjmë të ditur atyre se islami është fe e paqes dhe se nuk ka nevoj për dhunë. Urtësia e Zotit të madhërishëm bëri që sot kur muslimanët
janë të përqarë, nuk kanë një të parë, dhe ndoshta e njerëzit më të përsekutuar në botë, feja islame po njeh për hapjen më të shpejtë dhe më të gjerë pikërisht në Perëndim. Kjo është urtësia Allahut Xhelle Xhelalu, që në kohën kur muslimanët nuk janë as pak të fuqishëm, feja e tyre vetëm se po përhapet. Së fundi, elus Allahun Xhelle Xhelalu, Allahun e madhuruar krijuesin ton, të na forcojë në besimin ton. Ti kthej njerëzit në rrugën e mbarë, ti jap mbarësi dhe sukses kombit ton, dhe të na bëj neve të gjithëve të dobishëm përmbar njerëzimin. Dhe së fundi ju përshëndes me përshëndetin islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu shpërblet ju. E falenderojmë vllajën ton për referatën e fundit. Kjo ishte gjithë ajo që ne sot kishim përgatitur për ju. Ky ishte mesazhi jon. Duke lutur Zotin që të kemi hedhur sa do pak dritë mbi ato të vërteta të shformuara. Ju falenderoj për pjesëmarrjen dhe lutem Zotin të takohemi në takimet e tjera. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والحمد لله رب العالمين. سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا نبي سلام عليك صلوات الله عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك يا نبي سلام عليك صلوات الله عليك.